Raperi kapital ti, një jetë për jetën e ti luksoze. Përveç pamjes, kapital ti, ka të reguar që është merakli edhe në orë dore, ku gjithmonë bie në sy me to. Subscribe channelin Shqibes që të informohni të parët me lajme nga showbizi. Si pas një faqe në Instagram, kapital ti, mba në dorë një orë në vlerë prej 19.200 euro. E gjithë paraqitja e ti ka vlerën 23.515 euro. E po, ky është kapital ti. Sukseset e ti në muzikë dhe biznes kanë bërë që ai të jetë njëri ndër artistët më të paguar dhe më të suksesshëm në trojës shqiptare. Bëhu i pasur si kapital ti, prekë suksesin.